الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم Mas për herë pra e falenderojnë Allahun Dhul Gjelal i cilin e ka bon nasip me u gjetë në këtë bejtullah në këtë shtëpita Allahun Dhul Gjelal isha Allah e këzoni ju edhe këtë musliman që ka vinë mas juve Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem i cili akonë në shëmbulltyra e krejtëve muslimanve, shka ka në ardhë mas ti, po ashtu pra salavatet dhe selamet janë bi familjen e tina, bi shokët e tina, edhe mbi gjitha ata të cilët e pasojnë këtë din, po dhe mbi neve, tek të ertin ditën e gjikimit, insha Allah. Mas për herë pra, ndjej një knasi të veçantë, shka janë prezent në mesin e juj, në këtë gjami të bukur, të kherit, të bereqeshme, ku një kështë i shfrizoj rastin me bon dua që Allahu Dhul Gjelal këtë objekta këton mi dhonë bereqete, mi dhonë të mira e këti gjematit Allahu Dhul Gjelal me rujten edhe me udhzu e ka hajri edhe ka e mira s'ka dyshim se prezenca e juj e ka sjellën që në këtë vend me pas një objekt të mirë se si kur mos t'i shikon ju si shikon dhe të gjamia pra ta syje pra janë do punë shka dalin shesh. Dhe thotë, ma me rëndësi janë murnat, apo ma me rëndësi janë njerëzit. Dhe thotë, njerëzit janë ata të cilët i bojnë murnat. Se murnat, njerëzit sun i bojnë. Dhe thotë, ju su ku njerëzi, ju si gjematli, ju si besimtar, dhe thotë, i kini bojnë këto murna. Ama ju musë mu paskonën, dhe thotë, këto murna nuk ishin bojnë. Pra të asyje pra nëse muj me thonën, dhe thot gjami jujni, dhe thot që të ftyra shka jini ju që të prezent, dhe thot jujni gjami, jo këto murnat, se mësë më paskon ju këto murnat, dhe thot nuk ishin konë. Po prezenca juve ka bon që mësë më hunç në livadhë, asë mësë më hunç gjatë nga detit, po me pas një vend, një adres, ku kini mu mbledhe dhe kini mu grumbullu. Isha Allah, Allahu Dhul Gjelal, jush përblen, për këtë aktivitet të hajrit dhe të bukur të cilën e kini bo. Por, gjematit, që e nevojitet, gjëmatët ju nevojitet një qobani mirë. Pse? Se ka në hadith në pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ku ka thonë, kullukum ra'in, wa kullukum mes'ulun an ra'ijetihi. Gjdo njeri prej juve dhe thëtë, ashtë nëse muj me përdorë fjallën dhe thëtë qoban. Mosëm keç kuptoni, apëton, po në atë aspektin dhe thëtë përdzez, për atë kupejen të cina Allahu Dhul Gjelal ja ka thonë. E masanena, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, se cili prej juve dhe thotë kam përgjegjë për tufën e vete. Dhe thotë, krye familjari përgjegjët për ka? Përgjegjët dhe thotë për familjen e vete. Po, do ma që in ka përgjegjët për ka? Përgjegjët për qatë punë që ka i ka në komandën e vete. Po edhe hoxha përgjegjët për ka? Përgjegjët dhe thotë për gjematin e vetë. Ashtu si kur shka e kini bo këtë gjami, do një mu mundu dhe thotë këtë e fëndi shka e kishi pak si largë për gjamiës me afru këtu ngatë. Mësë me pas ki largë më kona për këtën. Po më konën ngatë e më mundu a për këtën, jo mi gjetë 50% punë, po hiqë mësë me lanë me punu a për këtën. Mi thonë puna jo të ashtë që to menej të gjamië a për këtën, po Allah e të abonë të hajrin edhe të abonë të qarën, isha Allah, Allahu Dhul Gjelal, ju ndihmon juve dhe këtina. Dikush mundet me thonë, po që dahi hoxhëllarët janë të bon petla për veti. Na si na të bon petla, po na të ka dhënë një realitet. Kapitan, pse? Se hoxha është ai i cili do thot e hec, do thot gjematin edhe e hec aktivitetin fetar. Ju a vlezën në këtë vend këtu shka ishi. Nëse nuk ka shqiki grumbullim i juvi, një vjetë, dy vjetë, ndështë ju nuk shkrini, ama fëmijët e ju kanë më shkrin, edhe kanë më hupën. Po që kjo e banë që ju mos më ushkri, po me metën, që ashtu që shkini arpi visive tona, duke e njoftë Allahun, duke e njoftë pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem, duke i mbjell këto vlerat të bukurat të cilat dhe thot i kemi, për të cilat vlerat tona, shumë njerëz i kanë qef mi pas, po nuk i kanë, pse se Allahu Dhul Gjelal nuk i ka bohi hidajet. Pra ta syje pra ditë e natë, du të me falderu Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bohi hidajet në këtë din, për të cilin hidajet, ndoshta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas shef me uzu do njerzi po që Allahu si ka bëj hidajet. Ndërta do thot miqja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku në sahat vdekës ka shkuar dhe ka thonë miq, thuaj ti vetë një llaf. Unë kam e dal dëshmitar për çat llaf përpara Allahut Dhul Gjelal. Ha? Po çka ka thonë? Ka thonë, e kisha thonë, po
ndoshta kanë me thonë në Kuresh që u tut për dekës edhe ka vdekën, pa mos e thonë qatë laf, të cilin dhe thotë na e thojna, për të cilin kam me na shpërbly Allahu Dhul Gjelal, e pa dyshim aja shfjala, la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. Po kur njeri ju e ka një bereqet t'il, edhe e ka një krenarit të madhe me veti, atëherë nuk duhet do thotë që ta me rujt veç për veti, po duhet me mundue me ja shpërnda dhe një kujna tjetër, me ja dhone dhe një kujna tjetër. Ha? Dhe thotë muslimoni nuk drejt më konë më ko pracë, si do mos ndini në Allahu Dhul Gjelal. Unë jam musliman edhe veç për veti më bo musliman, jo. Unë jam musliman, po këtë rahati shpirtërore të cilën e kam, këtë knatësi të madhe të cilën e kam, kam qef mi adhon edhe një kujna tjetër. Pse? Se nëse ti bon sebeb që dikush tjetër me u udhëzu në rrugën e hajrit, ti nuk të zvoglohet kur gjo. Ha? Nëse ti bon sebeb dikush tjetër më bo musliman, atë heket për musliman lëkit tanë dishka, nuk heket, po për kundra zi, dhe thot shtohet hala ma shumë. Sukur që ka orë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku ka thonë, më konë që i bohët sebep, ti, më uzu da një kusht tjetër, për ty ashtë ma mirë, se sa me i dhonë sadaka, qka ka mes diluginave me devet kuqe, se në atë vakt devet kuqe janë konë pasunia, dhe thot ma e madhe. Dhe thot, qka ka mes diluginave, devet, kuqe me dhonë, nuk mundet me arritën, vlerën, mu bo ti sebeb që dikush me thonë Allahu Ekber. Mu bo ti sebeb që dikush me arë gjami. Mu bo ti sebeb që dikush me respektue fjallën e Allahut edhe fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Ashtu që, dhe thot, ketë një metë dhe ketë bereqet, të cilin dhe thot, ti e ki në zemrën tone, kjo gjami e ka dëshmua për tonë se ti nuk je pasiv, po ti e një njeri shka e ki dertë. Dinin Allahu Dhul Gjelal. Edhe çatan shka e ki den dinin Allahu Dhul Gjelal e ke tregu me vepra. Qysh e ke tregu me vepra? E ke tregu me vepra duke e lon keq familjen tone, duke e lon keq vetë vetën tone, se se cili këtu te ke fundit dhe thot nuk ka orë për kërgjën tjetër përveç se me mledh një dinar që familja vetë atje me jetu ma mirë ose ke me jetu dhe thot ma mirë. Po edhe pse qëllimin final kure ka pas që ka ardhen për shpirës vete këtu, dhe thot i kalon anash, qka të investoj, që të ketë një bejtullah, në të cilin bejtullah dhe thot ka mu shpjegue fjale Allahu Dhul Gjelal. Qka dhe thot qatë iman të cilin dhe thot e ke basë në zemër, e ke tregu dhe thot edhe në praktikë. Por janë do punë tjera të cilat përdu me i përmend, isha Allah shkurtimisht, e nuk na izini për kusur se ndoshta jo nesër jeni me puna, ndoshta na mujna me fletë pak ma tepër, por do t'i kalzojna disa regula, të cilat regula duhet me i pasën muslimani, sidomos kur bisedon me një vëllai vetin musliman apo kur bisedon me një njeri tjetër i cili nuk e njeh dinin tan. Për mua afrute dikush që Allahu Dhul Gjelal më dhon bereqet, ka disa etapa. Sikur që kanë etapat e bujqësisë. Kur kush nuk mundet me prit për shembull me dal një kallamoç i mirë, nëse mas pa herë nuk i ka livruar orën. Po mleçi nuk i ka livruar orën, po masenena çasaj orës më pas qit pleh. Po masënena, masi që i ka qitë dhe thot pleqë asaj arës edhe e ka livrue, mundohet me shku me gjithë një farë të mirë. Po kur ta gjonë atë farën e mirë, ja gjonë kohën kur me mjellë atë farën. Jo me mjellë midis dim, midis verës, po që atëherë kur e ka vaktin. Po leqë ja gjinë kohën dhe thot se kur me mjellë, po masi ta mjellë atëherë e këshirin e në hazër, a ka dalë da një barë, a ka dalë da një sen. Po kur t'ja njësë dhe thot mu rritën, këshirë me rujten, se mos pe shkel da një kuj, se hala taze, e me bo me shkela e nuk shkon për pjetë. Për çka? Për një kallamaç. I cili kallamaç sa kushton? Një frank, nuk kushton do thot më shumë. Për një kallamaç thjesht, ani gjithë këtë hizmet me bon. Po për dinin e Allahu Dhul Gjelal, i cili do thot nuk paguhet me pare. Më konë musliman, nuk ka sen çka pagun me pare. Se si cilin për juve tash, me bon me vetën, mi thonë, që për t'japën e ti, a për të në gjysën e Zvicrës, a bon shka, kër kush nuk pranon. Pse se imanin nuk ka një sen çka asht me pare. A i kemi qartë, ato e bini qëfar shembli, kër ishmi në studime, dhe thotë kër kanë ardhë disa prej shteteve të huja këto, edhe kisha ka mundua pëton që me ju dhonë kushte, me ju dhonë kushte që më ndru dinin e tinëve, edhe e pa të kusht, jep këtë kusht, apë këton, ma në fund ka thonë, apo kini qef edhe diçka qëtër, ka thonë po, qka me na qunë haqë. Do të të ketë atë aktivitet, ketë atë mund, që ka e kanë bohe, ma në fond qka, a peta, apo këtëna i menja i nena dje, të qabja, apo këtëna, do të të dini, nuk ka një sen qka me shtrafa, mund është me janë gjithë dikujna, nuk ka feja qka si kaset, qka krevnon edhe
kënoja që të kanë hjeja, është një sen që ka Allahu e mbjell në zemrat e tona. Dhe thot, sa do që, dhe thot, dush mu mundu veç Allahu, dhe thot, mundet me mjell. E për me mjell, dhe thot, këtë fjallë të mirë të zemra e një vlau tanë, i cili ko që e më ndëgju fjallë të Allahu Dulgjelal, edhe ti si musliman dush me i përdor disa metoda të bukura të mirat të cilat ne kam supe nga meri, sallallahu aleyhi vesellem. Metoda e parë, të cilën e ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na ka urdhëruar për ta, çka është? Është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë: "At-tabassumu ala wajhi akhika sadaqa." Në ubushesh një vllavit tan, është sadaka në veti. Për ato syje për muslimani, duhet me pasën qerrën e qelt, qerrën me bushëshje, jo me pas qerrën e vrant, edhe qerrën sigur terrorist, që kur ta shet dikush mutut pi tina, elbetë mos pendjer dani bumë ja, mos po vret ja, mos po ma bandën danisene. Po çka? Kur ta shef muslimani pi 100 metra apo ta nur me pas ftirën e tina, me pas një buzëqeshje. Për të cilën buzëqeshje sot shkollat e biznisit mundohen atinve fëmijëve, edhe tregtarëve, edhe vajzave më ia mësue me pas çat buzëqeshje çka me shit një Coca-Cola. Ose me shit një Pampers, ose me shit kujt di se çka apo tan. Çka ka lidhje për çim thojna vajza me kerrët? Kerri është hekër, ai vajza është diçka tjetër. Po çka ka shkuar ka gjetë një vajzë të bukur që më lën aty nga të kerrit, edhe asaj vajzë ka thonë 24 saati veç mu kesh. Kur djoçi të sen. Edhe ato njerëzit vinë e shohin atë vajzën duke u kesh, e sepse pit kesh mos asaj vajzës, shkojnë e bletë tani kerri i cili as parë nuk ban hiç. Metod çka për me shit një mall. Po malli i Islamit sa kushton? Nuk ka sen çka e paguon mallin e Islamit. A nuk po meritoj ka Islami që na më buzëqesh kur folna për fjalët e Allahut? Po, meriton do thot me buzëqesh, edhe gjithmonë me çelë, me çehre të qeltë, me prit do thot një vëllai tonin musliman. Po masi që e kemi prit do thot me një çehre të qeltë, kur ta afrohemi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar, ka thonë: "La kelame qabla salam." Do thot nuk ka fjalë para se më thon selam aleikum. Mas pari herë do thot e përshëndet vllavin tan me fjalën çka "Esselamu aleikum." Fjala selamu alejkum nuk ka arabisht. Se shumë njerëz i kujtojnë që fjala selamu alejkum është arabisht. Ja ja. Fjala selamu alejkum është fjalë e banorëve të xhenetit. Do thotë fjalë e banorëve të xhenetit me të cilën do thotë edhe në xhenet kena me u përshëndet. Fjala selam nuk ka veç përshëndetje, po është më shumë se përshëndetje. Do thotë fjala selam është më dashni i vëllait tan shpëtimin. E a ka një sen ma shumë se sa një vlavu tanë mi a da shpëtimin. Dhe thotë, si cili pineve ka qef me u kurtalis në këtë dënjo. Me u kurtalis për i kaznave, me u kurtalis për i burgeve, me u kurtalis për i brengave, me u kurtalis dhe thotë për i telasheve. Qa ishka kurtaliset dhe thotë piketve këtë në sheneve, ashtë i lumëtër. Ha? Që kjanë dhe thotë selami. Shka na kina qef, a putonë, si cili një vlavi jonë me pas lumëturi në zemrën e tina edhe shpirtin e tina. Apo me fjalë tjera, i thojna, inshallah ti je i rahatshëm, i pushushëm, me ketë mirat e Allahut gjithmonë. E kur ti ban një dua për një vllahun tan, kështu, a thua, i shka ka me thonë për tije? A ka me ta shanë nënë? Nuk ta shanë nënë. Pse? Se ti u lutë për ta. Pa i thotë shka, njëjtën sukur na shka thojna, wa aleikum selam, mas pakti. Apo e shton edhe një laf pak ma tepër, aleikum selam wa rahmetullah. Apo e shton edhe një laf tjetër ma shumë, aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Pra ta syje pra, ki laf të cilën e kam supe nga mire sallallahu aleyhi ve sellem shokve dve, s'pari herë kur ka arë në Medine, hetke rrugve të Medine se e thëke, ja e juhen nas, efshu selam, wa atë imut taam, wa sallu bil lejli, wa nasu një jam, të dhullu gjennet e rabbikum bi selam. Rawahu Abdullah ibn Salam. Ju dheke, oju njerëz, jep një selam një një tjetrit. Ha? Selam, për shëndetje. Shpërnda një buk, një ngo barkin dhe një kujnë, apëton. Ndështa nuk kushton shumë, po dhe një herë dhe një kush, apëton, ka qëllu në qashtu situatë, shka, s'ka buk me hongë. Ndëshmi a kaj dertin, lavi tanë, a ke hongë me buk, a je ngjit, a dona, s'dona, ha? Se ka orë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka musliman një njeri i cili flen, a kushia vetë nuk mundet me fletë se barkin nuk e ka të ngoftë. Edhe ajo qka ashtë mes teje dhe Allahu Dhulgjelal, wasallu bil lejli wa nasu niyam, falu një natën ku njerëzit janë duke fjetur. Kini me hinë në gjenetin Allahu Dhulgjelal me kolaj lëk të madhë shumë. Dhe thotë, pra ta syje dhe thotë, mas busqeshës vjen dhe thotë selami për shëndetja, e banorëve të xhenetit.
masi vjen do thot kjo përshëndetje, atëherë do thot njerëzit çka do të më fol? Do të më fol fjalë të mira. Jo më fol fjalë të cilat do thot nuk janë të mira. Për ata që i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fal yakul khairan aw liyasmut. E muslimanit është më fol mirë apo më hesht. Do thot nëse nuk mundet më fol mirë, bile hesht. Nëse e folmit është prej alltonit, e heshtmi është prej argjendit. Do thot veç si shujsh apo bosh argjend, po si të folsh mirë bëhet alltan inshallah. Për ata që pra muslimani e ka për obligim kur don me fol diçka, me fol një fjalë të mirë, e cila fjalë e mirë ka mu mbjell në zemrën e çatina shka i ka ardhur karshi. Një vllavi jot, desh kjo musliman, desh jo musliman, kur ti fosh fjalë të mira ai ka më hec përpara. Tregojnë se një institut i cili mirët me hulumtimin e bimve. Një shkenstar e pas ka morë një bim edhe e ka mjell. Qëto, edhe e ka morë një bim tjetër edhe e ka mjell këto. Qësaj bimës i ka shlua pëton lafet mira. Ndërsa qësaj bimës tjetër, ja ka pru një zushnik edhe i ka shlua lafet këqia. Që kjo bima, t'ingu këto lafet e mira, ka shku edhe a zhvillu mirë. Ndërsa që kjo bim, t'uke ngu ato lafet e keqa, dhe thot nuk a zhvillu keqa, a zhvillu. Dhe thot bima sukur bim, ani ka qef me ngu lafet hajrit edhe lafet mira. Pra ta sy e fëmijët e tanë, shka i kena në përshtëpit e tona, kur ti thuj shlumi baba, ma i miri, ti e trimi, ti të kam vetëm, apëtë ne i thuj lafet mira, a i shkon gjithmon krenar, të hecë për para. A ma mi thonë apëtën, ti e magare, ti zbane, ti katëm këqiti, zoti, a i din shka, a i edhe të konë mira, apëtën nërvëzot edhe masë ne nuk drejtohet. Ta, një fëmi i vogël, apëtën. Pini lafit të vogël ani çka nervozohet. E mos folna për një njerëz i cili do thotë është i madh. Pse? Se fjala e mirë është qels i zemrave. Ndërsa fjala e keqe do thotë i mshël zemrat. Për atë arsye thotë populli, fjala e mirë i qel dyrt e hekrit. Ha? Dyra e hekrit qelet me qels. Po kur e thu fjalën e mirë do thotë edhe çati çka nuk qelet do thotë qelën. Pas fjalës mirë vëllezër çka vjen? Vjen një sen shka shpesh herë na nuk kemi durim. Dhe thot njeri, qashtu që shfol edhe ki qef dikush me të ngue, dosh mu këthi ka ona tjetër. Nëse dikush tjetër fol, ti me pa sabër edhe me ngua ta. Jo veç ti me fol, po mi dhonë në rast edhe dikujna tjetër me fol, se edhe dikush tjetër din me fol diçka dhe me kalzu diçka, ose e ka dhe një brenga, pa e ka një hala, pa e ka një dertë. Dhe thot edhe aj kur të fol, ti mu hesht edhe me ngu. Tregohet për njërë një djetarëve islam, një djetarë që le ka pasim në Atha, a konë dhe thot njës i mirë i hadithit. Qka thot? Thot ka bon puna vaki dhe njëherë, ka orë dhe një kush me më ka dzu mund një hadith, të cilët unë ja këmsu atina, ama i ka harru që unë ja këmsu atë hadithin, edhe aj po më ka dzu në qëtaj mu, qatë hadith shka e këmsu në atina. Thot qashto e këmgu me vëmendje, si kur me pas ngu së pari herë njëtën teme. Ha? Do thot kia kam su dani kujna, ma i ka haru që ki ma ka kalzuaj, ma se ka orë ka thonë, e ke ndit filan hadithin ki, ja valla se kom dit, hajt kalzuaj, aja ka thonë tak, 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 kia ka ngue, sikur mësë me pas ngu kur, përshka? Mësë me aprish qefin edhe vullnetin atina shka fol, fjallë të Allahut edhe fjallë të pejgamberit, sallallahu aleyhi vesellem. Apo më papër parë si qfar fjallë fol, do thot ban sabër edhe nga. Pse? Se kur ban sabër edhe nga, i jep hapsir dikujna me shpreh mendimin e vetë. E kur jep hapsir për me shprej mendimin e vetë, atëherë ti e din se ku a dopsia e tina. Për shka për vuj ka aj? A e ka dertë dunjojnë, a e ka dertë familjen, a e ka dertë ligjin, a e ka dertë Allahin, a e ka dertë politikën. E kur t'ja dishti dertin se qfar dertë i ka, atëherë let ashtë, e ja gjon i laqin. Ama kur nuk ja din dertin, atëherë i laq kur su një gjon. Për ata s'fje pra, muslimani e ka për obligim. Su ku shka fol, me ndëgju edhe një vllavi vetë dhe thot kur t'fol, edhe masane masit fol mi haxhet ilaçin, se përse cilën fjalë do thot ka ilaç, edhe ka do thot shërim. Mas kësaj na do thot është një sen, shka për fat keq do thot këto krishterët na kanë marrë pidore, edhe e kanë shpik një sen që i thënë babadimën. Ai babadimni për shkak është i njoft te fëmit pse çon dhurata. Ama bash punë e babadimit nuk ka krishterëve, po muslimani duhet të mkon babadimën. Edhe muslimani do thotë do të më konë dordhans, edhe do të më konën gjimert, edhe me dhonë do thotë dhurata edhe hedije. Pse? Se thotë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tina, të hadu, të habu, jepni njani tjetrit dhurata.
e kur t'jepni njani tjetrit dhurata, Allahu e shton dashnijën në mesin e juj. A e keni pa për shembull te na për para kontradikt, ku e të shkube, vallaj të shku tërën sheher, e ka dal pak, e ka qel kutinë e duhanit, s'ka pas si tërsen, e ka nxerë një cigare, që e një selam shëki tem. A e kur ka shku ka gjepë këtën, selamu alaikum, alaikum, selam, o, më falbe se kam një amanet, dost i ta ka qu një cigare, e, dost bre, së më pas ka arru, sa kushton një cigare duhan? Ha? Nuk kushton as 10 rap, ha? Asë 20 rap. Ama çka, nuk ka puna sa kushton, puna është se ti e ke pas dert punën e tina. Do thotë e ke pas dert punën e tina. T'ja kallëzoj vetëm një shembull të shkurt. Ne në Shkup atje e kena pas një kuqshia, i kuqshia ishte kamerman. Do thotë profesionalisht ka punon mirë. Edhe na ndihmoi këneve për me i bë montazh derset. Kishmi nevojë na për ta shumë. Edhe një ditë për ditëve, pi tham atina ka më shkuën haxh. Ka të zonë, shka për kiqe me të pru pi haqit? A i qëtër fej, dhe thot, jo në fejën tonë. Tha, be s'ka nevoj, kur gjo me pru këto? Tha, shë joja, unë e du me të pru, di shka për ka të zonë, ti shka ki dëshirë. U menu, menu, tha, bërë, një penë ka atë bërë, ma. Hajtë, dhe me këtë që, hajtë, letjet e veç di shka. Edhe unë e kumë shkua, pëton, edhe, ja kumë zgjedë një penë ka atë. Nuk kam rënë sa kushton ai penkolla, po ja kam gjetur një penkoll. Ai ishte do thotë duhanxhi, ka një anon apalaç, do thotë për me kall duhanin, ka çtron për me shkrujt. Në qatë vjetë, u patën mitën 300 haxhi. Dhe thotë, ndështë a keni pas në dëgjue, shka u bonë, dhe thotë, një katastrofë, dhe thotë, të gjujtje e gurdve atje. Dërsa ajë, si kamerman, që ati të lajme, ti kanë dëgjua ato që kanë vdekë ato 300 vetë haxhi. Edhe kur përvijë në pihaxhit, përshkoja dhe për thamë, apëton, Ljupqo, që ta kompru penkallën pihaxhit. Kur e murë penkallën, që tha, tha, o hoqë, penkalla tha ka plot, po mu tha për ma banë qefi një sen. Njerëzit dvdesin a gje, ati s'ke harru me ma ble penkalla. E sa kushton penkalla? Dhe thot penkalla kushton, thojna 5 frank, ose 10 frank. A ma gjesti, dhe thot nuk paguhut me pare. E tash, pun vetaj muhe, qka kini bo? Atje, pi tham qështu qështu, kina shkuj, kina vizitu filan hoxhin, filan djetarin, edhe tash pi a kadzojon atë materialin që ka e kumin gjizu. E kush janë ki, pi kadzoj ki, i thash i dit që ka që hadise për menshe edhe qështu, tha po ki ko ka enciklopedi e gjallë. Tha, masi ko ka qëki njerë qështu, le e tha une, tha, ka me bo montaj qëtë material. Edhe e mur dhe thot, me bo montaj, dersin e Abdulkadir Arnautit, rahmetullahi alej. Të cilin ders, dhe shta e kemi shi dhe thot, me mija kaseta tina, këton, pi një montajës, të cilin e ka bon dhe thot, një jo musliman. Për shka? Për një gjest dvogël, dhe thot, për një gjest dvogël. Ashtu që, hedija, dhurata, ka dhe njëherë dhe thot, është sebeb për me depërtur në zemrën e dikujna. E ne kemi dëshira për tënë që fjale Allahu Dhul Gjelal me depërtur në zemrën e dikujna, për ata syje pra duhet me shpërblujda një kanë, mi bleda një dhurat që me shku të zemrë e tina, që fjale e jote dhe thotë më konë e mbjall taj. Për këtë qështje dhe thotë që mbulltyr ma e madhe kush është, është Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Ashtu që tregohet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur e ka bën fetë Mekën. Ka hinë Mekë dhe ka thonë, çaj që kanë në shtëpia vete është i sigurt. Do thotë nuk hinë ushtarin në shtëpi me vrah. Po desh ke çafir, desh ke mushrik, desh kesh ka ke, do thotë ushtari musliman nuk guxon me hije në shtëpinë e dani kujna. Pse? Shtëpia është vend sigurie në shariatin e Allahut Dhul Xhelal. Masën çka ka thonë? Ka thonë çaj i cili shkon te çabia, është i sigurt. Edhe në çabës guxon kur kushtimet prek. Çka do që je, apo këta. Masën e për mi bon ner. Do thot Ebu Sufjanit, ka thonë edhe çaj që ka shkon te shtëpia e Ebu Sufjanit, edhe ajo është i sigurt. Edhe mirë, masi kanë hinë do thot ushtarët musliman, ja kanë nisë njerëzit që taj me artë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çato shka nuk janë musliman. Ndërta a kanë edhe njëri prej sahabeve i cili e ka pasimin Sufjan Safvan ibn Umeyja. Ki Safvani, kur ka arte pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i ka thonën, a ban me mdhon ti mu e kohë që të shofën e, a të bona musliman apo më zbona musliman? Ka thonë, po, s'ka problem. So, thotë, po, një atë dy muj. Ha? Ka thonë pejgamberi, jo dy muj, po katër muj i ki. Shko me në, sa dusha, për të nuk ka problem. A man qatët ditë, mas jasos do të të keqë lirimi Mekës, janë nisen muslimat me shku për Taif. Ki Safvani, a konë ushtari fort shumë.
Ha, shumë ushtari fort. E ai shka ashtu ushtari fort kur ka do thot lufta e Sena nuk mund të bëni të shtëpia. Ka shkuar ka thon a ban bedvi me Juve në luftë. Ama ki mushrik hala duka më musliman. Ka thon pejgamber po hajde, masi po ki çef më kanë radhën tona, hajde hin. Do thot ka hije si mushrik në radhën e kujna, në radhën e muslimanëve me shku me luftuat do thot kundra mushrikëve Taifit. Kur kanë shkuar Taif e kanë çliruar Taifin dhe kur kanë çliruar Taifin tregohet në histori islame se muslimanët do thot kanë pas aty ganimetet moja shumë. Do thot të ardhurat e luftës të mvaja shumë. E ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Safvanin i cili po e shiqon devet, marakliaj, devet, hajvanata për këto. E kur e ka pa opton, i ka thonë o Safvan, çka do këshir? Ka thonë po çet çto devet. Ka thonë apo të begenisën po. Ka thonë merri ket janë tuat. Hala po e pranu islamin kiç. A për një me, po po për një me, meri ketë tuat janë. I ka morë kje dhe i ka njësë për meke, me shku apëton. U dhe së të shku, ja ka njësë me menu. Po ki, mu paskon një njërë shka e donë dënjojnë, edhe shka menon veç për vetë vetin. A mi kishtë e donë këto deve? Së mi kishtë e donë. Pse mi dhaki mu? Ha, une asë nuk jam musliman. Asë nuk jam dani faktor që une e qlirova. Pse mi dha? Ketë gjesë kush mundet me bo? Mundet me bo vetë qaj shka për një me ashtë pejgamber. Edhe i le devet ketë, kthehet te mas te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammeden rasulullah. Unë po dëshmoj se Zoti është një dhe që ti me të vërtet je pejgamberi Allahut dhul xhelal. E kësi raste në historinë islame ka shumë. Do thot ka raste që njerëzit kanë shkuar te populli vet kanë thonë shkoni te Muhamedi sa ai po ju dha që nuk po tut ke pi fukarallok kët hiç. Ha shkoni te Muhamedi sa ai po ju dha që se s'po tut ke prej fukarallok. Kjo është do thot kush bujaria e Resulullah sallallahu aleyhi wasallam i cili për hatër këti dinit, për me apërfitu zemrën dikujna, për me shtinë në dinin Allahu dhul xhelal, që ka pas ka dhanë? Dhe thëtë, jo që ka pas ka dhanë, po ka pas raste, kur ka ardhë njeri i ka trokit e dera, i ka lip dhe nisen, pejgamberi ka pas, ka shku të Omer radiallahu anhu, ka thonë, a i ki që ka qëpare, po, birmi të këne, përshka, filoni po mi lip. I ka thonë Omer, ho, oh, i dash mi zotit, pse për ngushton vetë vetin kur s'ki? A din kur ski apo kujton ski shka ngushton vetveten. Pejgamberi akon çashtë njerë shka, edhe kur s'ka pas, e ka ngushtuar vetveten që për mja letue dikujt. Kta veç pejgamberi e ban, çdo kush të thot nuk mundet me bë, po thon. Që më shku me mor borx, mi dhon tani kujna për mja letue atina. Ashtu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas edhe një cilësi shka smujna na me pasën. Ha? Cila është ajo? Që atina të keqit mi bën të mirë. Se të miri secili i bën mirë, po ati të keqit mi bën të mirë. Njëherë për herave njëni një keq ka ardhën dhe të të afru nga të shpijës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe e ka pa pejgamberit që po vjen, i ka thonë Aishës, oh, po njeri mërzitshëm që janë kje. Dhe me kje po vjen, po është njeri mërzitshëm shumë. Edhe që taj kur ka trokit, i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qush ka qelë derën, e ka qelë derën, ka him rena, i ka bo i kram, halo ma shumë si sa atin veç ka i donë. Dhe thosë shumë i ka bo i kram pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mas i ka shkua pëtën, Aisha i ka thonë, ja Resulullah, pa më thave ti që janë ki njeri i mërzitshëm, po. Po ti qatë shumë i boni i kram, e pëtën, sa që ma shumë se ato shka i donë, ka thonë, oj Aisha, letë ashtë mi boni i kram që atina shka i donë, po zonë ashtë mi boni i kram që atina shka se donë, që atina shka se donë, mi boni i kram, për shka? Për hirë të Allahu dhul xhelal, që fjala e Allahut me dëpërtue të zemra e tina. Për këtë çështje pra, vëllezër, këto metoda të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë kanë na nevojitë neve, do thotë me u furnizuar me këto metoda edhe me këto mësime që këtë dinë të Allahu dhul xhelal me prezantu te vllaznitë tonë mas pari herë, te ata që jetojnë me neve, që me dash fjalën Allahu dhul xhelal që edhe ato më bën sebeb me hin xhenet, sikur shka kena me hin na inshallah bi idhnillah. Me izin Allahut dhul xhelal se ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men qala la ilaha illa allah dakhal al janna, çka i cili thot la ilaha illa allah ka me hin xhenet. Unë dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Këtë dëshmi jam i sigurt që këtë ju shkajni këtu e dëshmoni se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhul xhelal. Unë dëshmoj se e du Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të cilën dëshmi mendoj që edhe ju krejtë doni Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe lus Allahun dhul xhelal që amanetin e fundit me najmor me fjalën la ilaha illa allah muhammed rasulullah që në xhenet mukon në shoqërinë e rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.